Fatkeqësisht s'kum pa teatr, s'kam qenë teatr asnjëherë para si me hyn provim pranus. Vetëm film kum pa përmes televizionit, bile ndoshta as në kinema. Shpëtim, një djalë prej Magjarës, prej një katuni shumë të thellë. Jo, në fakt jam pi Drenovcit, po Drenovcit Rahovecit, po Magjarra është prejardhja që nuk dihet kahas, kuras, qyshas, po e di që krejt katuni na kanë thonë Magjarët e Drenovcit, në fakt nuk e ka ditë kërkush. Pse? Pse, edhe kur si mi bo dy shpi, edhe veç e di që mbjemnin e kam kastrati fisin, edhe mbjemnin edhe fisin, edhe në Magjarë janë krejt kastrat. Një djalë prej Drenovcit, një fshat shumë i thellë, atëherë, së tash nuk është tash është kogjo fshat. Me ardhë edhe me u bo jo njoni prej aktorëve, po Shpëtim Kastrati, dikush i cili ka qindra role në teatr kombëtar, në filma, a ka në vështirë? Po, a kanë shumë e vështirë. A kanë e vështirë për dy arsye. A kanë e vështirë për mos njohjen, për mos informacionin e paraprak, edhe koha kur ju marrë në Prishtinë 96-97, viti parë shkollor, 96-ën kër i marrë për provim pranus, ka qenë situata e tillë që i pyetshe vendasit, mbase në këjshi ti ju bojke shkolla, veprejke fakulteti arteve, e pyetshe ku është fakulteti arteve dhe nuk e dike kërkush. Sepse nuk ishte në objekt, qysh është tash, po ishte në përshpia private, edhe ishte problem me, starti, për me arë në provim pranus, kum vujt dhe sa e kum gjetë venin ku duhet me shku me konkuru, objektin ku duhet me qu dokumentat, sepse ka qenë situata e tillë, një herë u dashke me ndëgju çfarë gjuhë po flet, se mos elbete po flet serbisht, në qoftë se folke shqip mi bo pyetje, po edhe përgjigja ishte ka qenë dikur fakulteti arteve këtu te kampusi universitar tash që është, po tash nuk e di ku e majnë. Ka pas rast që njerëz të lagjës, në qatë lagje ku ka vepru fakulteti arteve, qasaj lagje nuk e kanë ditë. Shpëtim, nuk të thash rastësisht